you should be very suspicious of that prosecutor. Somehow got to create a case against these four men out of nothing. They've decided to bend the facts. The threat here by the Serb intelligence services to infiltrate. Deranged Jack Smith, in my opinion, is a criminal. Shumë e mirë për të qenë vërtet. Kështu t'inglonte ligjërata e mbajtur në Harvard School of Law në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga ish kryeprokurori special në dhomat e specializuara të Kosovës Jack Smith. Përballë pyetjeve të Alex Whitening, krahu i djathtë i tij në Hag në përpilimin e aktakuzës kundër krerëve të ushtrisë lindore të Kosovës, Smith fliste në këtë ligjëratë për teoritë dhe praktikat e duhura që e bëjnë një prokurori serioze, që punon me fakte, nuk përndjek dhe që mban distancë nga politika. E pikërisht këtu qëndron ironia. Një leksion juridik nga një figurë jashtëzakonisht e kontestuar për shkak të metodave të aplikuar në projektin e tij kundër UÇK-s, duke instaluar përndjekje politike, përdorim të provave të manipuluara nga Serbia, shehje të dëshmive të forta shfaqësuese, mbështetjen e dëshmitarëve të rrejshëm dhe gjyq spektakël, një term që përshkruan modelin e gjykimeve në vende autoritare ku procesi është krejt formal pasi verdikti dihet qysh në fillim. If you have a prosecutor who is so dead set on getting a certain outcome that they don't care how they get there, you should be very suspicious of that prosecutor. Ky përshkrim në të vërtetë i shkon shumë vetë Jack Smithit për punën e tij në Hag. Ai ndërtoi një aktakuzë që nuk kishte rast. Because it somehow got to make something out of nothing. It somehow got to create a case against these four men out of nothing. Shtrembroi faktet. Instead of letting the facts lead to the outcome, they've decided to bend the facts for their desired purposes. Ja hapi derën Serbisë në proces përmes materialeve kundër UÇK-s. The threat here by the Serb intelligence services to infiltrate and obstruct justice in this case is ongoing. Dhe këtë bëri duke qenë e ditur botërisht se Serbia manipulonte vazhdimisht e kudo dëshmi kundër ushtrisë shqiptare të Kosovës. What evidence has emanated from the various corrupted and suspect sources associated with Serbia, all of whom have been involved and are involved with the prosecution in supplying evidence, much of which in the past under forensic examination has proved to be fraudulent, fabricated and a deliberate intent to manipulate and mislead. Një pjesë të narrativës së aktakuzës së tij, sipas gjetjeve nga ekipet të mbrojtëse, Smith synonte ta mbronte edhe me dëshmitar të rrejshëm e me ndërmjetësues që kishin lidhje me shërbimin sekret serb. Prokuroria speciale në Hag gënjeu në mënyrë të përsëritur se gjykon individët, por në fakt e uli në bankën e akuzës krejt UÇK-n. What becomes clear when you read the material that they have served is that it is the joint criminal enterprise they are alleging is itself the Kosovo Liberation Army, the existence of that group. Kur përshkruajti gjyqit spektakël që ndodhi në vende autoritare, ish prokurori Smith përmendi diçka që ai personalisht e kishte si metodë. Stalin had show trials. The Nazis had show trials. More recently, Alexei Navalny in Russia. These are trials where the outcome is not in question, right? And the process is whatever process is necessary to get to the outcome you want. Një muaj pasi ishin paraburgosur krerët e UÇK-s, pas qenë fare gati nisja e gjykimit, pas qenë përfunduar aktakuza, pa u prezantuar provat dhe pa u dëgjuar dëshmitarët, në dhjetor të vitit 2020, Jack Smith kishte deklaruar se Hashim Thaçi e Kadri Veseli do të dënoheshin me burgim të përjetshëm. Këtë gjë, si fakt të kryer, ai e kishte thënë në një takim me armatën diplomatike të evropianëve, e ku prezente ishte edhe kryetaria e dhomave të specializuara Ekaterina Trendafilova. Smith, para përfaqësuesve të vendeve demokratike, po e prezantonte qasjen e tij se procesi gjyqësor do të ishte thjesht një procedurë farsë, sepse verdikti dihej. Në proces verbal në atij takimi, që e kishte publikuar ekskluzivisht Vox Kosova, ndaj deklaratës së Smith nuk citohen të kenë reaguar Trendafilova dhe ambasadorët. Kjo lë përshtypjen se të gjithë ata ishin dakord për aplikimin e një gjyqi spektakël, ku procesi është veç formalitet, sepse verdikti tashmë dihet dhe se gjithçka tjetër duhet t'i përshtatet atij. If the outcome of a trial dealing with mass atrocities and political violence has been determined in advance, and if the judgments and convictions eventually
show that indeed the KLA wartime leaders will be in prison for the rest of their lives, then unfortunately we will need to have a conclusion that these sort of trials are show trials. Kryefjala e ligjëratës së Smith në Harvard ishte kjo. Facts matter. The facts actually matter. Por faktet nuk ishin kryefjala në punën e tij në Hag. Zyra e tij për më shumë se 2 vjet mbajti fshet prova shfaqësuese për krerët e UÇK-s. Bëhej fjalë për dëshmi me peshë të madhe, siç ishte një raport i CIA-s amerikane, një dokument nga Departamenti i Shtetit dhe një dëshmi e ish ambasadorit të USB-s Dan Everts, që thoni se nuk kishte prova se UÇK ishte një organizatë e strukturuar dhe se nuk kryente sulme të organizuara ndaj civilëve. None of this was turned over to us when we were going back and forth and discussing this evidence. None of this was given to Your Honor. None. And they've had this information for 4 years, while these 4 gentlemen sit in jail since November of 2020. Ky akt i prokurorisë cënonte jo vetëm procesin kundër UÇK-s. The implications are such that it shakes the foundation of the international justice system. Prokuroria e Jack Smith manovronte për kohën se kur do të mund të niste gjykimi, derisa Hashim Thaçi, Kadir Veseli, Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi vazhdimisht refuzoheshin të mbrohen në liri. In the SPO's view, there is no reason why this case could not start in the summer of 2021. Kështu kishte premtuar edhe vetë Smith në një shkresë të tij në nëntor të vitit 2020. Por këto ishin gënjeshtra. They were claiming that they could be ready for trial in June of this year. That was a lie. Në teori, për Smithin, politika duhet të ketë distancë nga puna e prokurorisë. Keeping politics out of the decision-making of prosecutors matters. Në praktikën e tij në Hag ndodhi e kundërta. Veprimet e Smith kundër krerëve të UÇK-s ishin si një betejë politike. That a decision had been taken to arrest them even before the prosecution had begun to sift its evidence. Why? Because they're prominent politicians. They'll do for the purposes of symbolizing the KLA. Njoftimin për një akt akuzë kundër Thaçit të Veselit, Smith e lëshoi si flet trofej në një moment politik, kur ish presidenti i Kosovës po udhtonte drejt Washingtonit për një marrëveshje paqe me Serbinë në shtëpinë e bardhë në prezencë të presidentit Donald Trump. Koha do të tregonte se Jack Smith do të ishte prokurori që do të angazhohej nga politika për ta ndjekur penalisht Trumpin për veprimet e tij politike dhe metodat do të ngjasonin shumë me ato që aplikoi në Hag. Për këto, presidenti amerikan dhe shumë republikan kërkojnë burgosin e Smithit. Deranged Jack Smith, in my opinion, is a criminal. Kur dëgjon ligjërimet teorike të Smith dhe ke në mendje makinacionet e tij në Hag, komenti vetëm është "Wow, Jack".